Studente në Akademinë e Arteve në Degën e Pikturës, ajo vjen në qytetin e saj me ekspozitën personale. Në Galerinë e Arteve Pamore të Durrësit u hap ekspozita e piktores Ingrid Xheraj, e titulluar Të vërtetat e Ingridit dhe e kuruar nga Helidon Haliti, njëkohësisht pedagogu i saj. Krimet e piktores së re të reqin vëmendjen për përjetimin dhe botën e pasur shpirtërore. Ato shprehen bukur me 35 punime, kryesisht natyrat e qeta, portretet e njerëzve të dashur, emocionet të hedhura në telajo. Me një botë plot ngjyra dhe forma dhe dashamirësi për njerëzit që shenjuan jetën e saj në rrugën e artit, Xhera ju shpre në hapjet e ekspozitës se ishte puna e palodhur që bëri të mundur këtë rezultat. Faleminderit profesorin edhe domos profesorin që më ka ndihmuar edhe më ka bërë pak a shumë si më ka filluar, si më ke mbaruar. Më keni bërë dhe një punë të vogël që tani po marr formë. Ne kisha shumë kohë që duhet kisha marr formë tani mora, tani po marr nga jo të dy. Ndërsa Elidon Aliti, kuratori i ekspozitës, u shpreh ndër të tjera në fjalën e tij se arritjet e piktores janë shenjuar që në fëmirinë e saj me kultivimin artistik. Ne bëmë patyshim pajzitim pranimin e Ingridit në Universitetin e Arteve, pjesë që quhet akumulim, që vjen nga fëminia, vjen nga kultura, vjen nga ajo që ju i keni dhënë asaj, është procesi i ekzekutimit.